Vritet me armëzjarri Gentia Mbejtja ish efektiv policie në Burgje. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 14:30 minuta në fshatin Lurashk të Fushkrujës, brenda një sere të vogël në oborrin e banesës së tij. Në momentin e ngjarjes në shtëpi ka qenë vetëm e oma, pasi familjarët e tjerë ndodhen jashtë vendit. Mbejtja ka qenë edhe herë të tjera shënjestër e atentateve në banesën e tij, ku në atentatin e parafundit i vran kunatin dhe plagosën dy djemtë e tij. Por kësaj here, atentati rezultoi fatal për Gentia Mbejtjen. Dyshohet se në atentat ishin 4 persona, të cilët qelluan në drejtim të viktimës, i cili edhe pse ka tentuar të largohet nga plagët e marra, humbi jetën në vend. Rreth një orë pas ngjarjes në periferi të Fushkrujës, në fshatin Hasan, është gjetur një automjet i djegur, brenda të cilit edhe 3 kalashnikov. Mjeti dyshohet të jetë përdorur nga autorët e ngjarjes e më pas të jetë djegur për të humbur gjurmët. Ndërkohë rreth 10 vite më parë Enver Stafuka u rrëmbye në zonën e Fushkrujës dhe nuk u gjet më. Kjo ngjarje e rënd u shënua më 8 shkurt 2015 në qendër të Fushkrujës. Në momentet e rrëmbimit dyshohet se në vend ngjarje ishte edhe Gentia Mbejtja.